mirëmëngjes. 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 Na ka ardhur në studio Jane Fonda. Limonat. Pas ka dy flokët zonja Jane. Jomi ka dy. Jane Fonda pra Jane. Ah, okay. Ka ka vjerin batutën. E ka. Ka për Jane Fonda që ka ndryshuar. Po i ndroi. Ka ndo Jane Fonda, po kemi edhe Nelita Fisha. Ma ke bela, sa të bukura që janë, o Zot, nuk e di domethënë ja çfarë zonja. Mashallah. Ta kam thënë disa herë këtë sezon, do ta them prap, o Zot, u plakshim si ti. Faleminderit. Kaç kisha. Jo. Që të plagemi si Linda, duhet të qepim gojën që ta një, dhe të jemi në formë kur të navi moment. Halli madhë është me thënë të drejtë. Unë afër jam, po shifti. Unë jam të reqameci, por gjithë se si do mundohemi, me shumë mundim, me shumë... Afër jam e moshën, thash, jo afër me fizikun, të të mos nga trojemi. Jo moshën shumë, ha? Shtu nisim që punë programin ne, me plot energji, me energji pozitive pa diskutim. Ky është një ekran i cili rrezaton energjin pozitive dhe shpresoj t'ja mbush ditën plot me pozitive. Jo, sidomos në mëngjes, tani. Sidomos në mëngjes, në orarin tonë. Është vap, kini kujdes, është parashikohet që kjo javë të jetë shumë nxehtë, të shkojnë temperatura deri në 43 gradë, flas për kryeqytetin gjithmonë, kështu që kini kujdes, ju lutem, siç u kemi thënë gjithmonë, ne ju duam shumë, ja u duam të mirën, dhe qëndroni sa më shumë tjetë mundur brënda, kur s'keni nevojë të dilni, mos dilni, shoqëru e s'keni, pra, keni se qëfar bëni, hapni ekranin në Top Channel, i shoqërojmë ne gjithë paraditen, e me shijet plota të mrekullueshme, të përshtatshme për këtë sezon, për këtë ko, dhe pa diskutime të ftuarit dhe me temat që ne diskutojmë çdo ditë. E me që jemi këtu, sinjora Linda Fishta, do gatuajmë gjë me limona ne? E, një limone kemi. E, do e marim direkt në fustani. E shkëpusim nga fustani, okej? E kemi kërë që të dytë limonin. E kam e që më përparë. E ke hequr? Dalohet që është brush. Po, që është një pjesë bosh aty. Tere, do gatuajmë dy recetat kripura. E para është do bëjmë një si focaccia le temi me perime, po pa i gatuar fare, do më thënë, kështu të grira, direkt me qikinjo, t'i vëmë piqen tigan. Unë kam zirë të bëjmë me kungu, me domatet vogla, një patate, një qep, do t'i grim gjitha domatet të vogla, natyri do t'i bëjmë në copa, atë qepe në kubik të vegjën, nërsa patate dhe kunguit në rende, do t'i bëjmë me qikmijal, qik vajulirë, t'a vëmë të piqet, që së është vaps. Jo, shumë dakort jam, pas patata nuk duhet të zirë për para. Jo, do të agrim në rende. Nëse është në rende, piqet kolaj. Dori gogja në furë, nuk është se do dali për 20-30 minuta. Kjo 20, 25 edhe 50 mund të dojdu. Varë sa të trash do e bëjnë. Në jo të abëjmë të holë. Do të abëjmë të holë. Për drekt të amane ke. Jo, mirë, okej, në regull, është në regull. Nga pamja duke t'ja zakonisht shumë e mirë. Jo, delë shumë e mirë se delë këshu kërce ku qitë. Delë kërce. Kërce, po. Një salati e shile dhe ja ku zgjidhë... Dreka. Apo darka. Po edhe një pjatë kohës edhe... Ose qik tarator u lëfari, Riksa. Meroj. Ja u vërë me në unë përësan. Pa. Ja vërë me emrin Tashtë se do të shte në një gjithë tjetër. Mos fatë të kunguj, vini pa dhullë dhame. Bo, shkot... Ja, rrime kunguj, ja. Rrime kunguj. Kashtine durë. Pa, aman, dy kunguj. Shumë e thjeshtë. Kushtë si ku do, kështë do të se palati kemi. Aska në vëtë shkosh lartë, shko poshtë. E gjenë aty që ishte ta i të fresta. Shumë. Kjo është receta e parë. Recetën e dy do bëjmë hikër. Që është këto superfoodsat që janë fantastike. Kam zirë të bëjnë natyrisht i salat, se vapë të shi nuk do bëjmë me salca, me gjërë. Do të zirë në vestën, natyrisht dhe do përgatisim pëset me... Unë kam zirë jo me domate të thata, jo qikë arë, jo qërshi të thata, e tjere, tjere, do bëjnë një mix këshu, jo me fara susami, me fara kungulli që të shtojmë, dhe më thënë edhe vlerate, si pjatë, jo më koti shtojë, jo vetëm që jep shie, por... Ne marim edhe fara që duhet i konsumojnë, kështu që është një pjatë e plotë shumë e mirë që unë e kam shumë qef. Me pak vajulliri, me lëngë limoni dhe asgjë tjetë dhe shumë e shëndeshme. Dhe shëndeshme mbi të gjitha, ka shumë pak kalori, po. Hikra përgjithsisht bëhet një ndër produktit. Është dhe pak gluten. Pak gluten, është shumë i shëndeshëm për gjitha ata të cilët duan të konsumojnë, pra që të hanë letë shumë të periudhë. Pjatë vegetariane, s'kas mirë, s'kas gjë, qiqëra kam zjedhur unë tjetë pak, pak bizele. Po, për të kombinuar proteinën, po. Për të kombinuar proteinat, këshu që... Këthep që është një pjatë e plotë edhe... Edhe e shkëllqyër. Nuk e diskutoj këtë gjënë. Gjithësësi, ju mos haronit nga shkruani, se unë ju bëgjit mund thirje, se kemi më shumë knajsine, këtë program e bëjmë bashkë me ju, shtu që në shtëpinton pikë të cëhë, nga shkruani për qëfar të do ju e bardha zemër, ju falenderoj shumë, do atë i falenderoj publikun, në emër të gjithve që dje
nga një pyetje që bëm ne, pra nga po na kemi patur, domethënë edhe nga Australia na ndiqni në YouTube sigurisht, sepse aty janë orare të ndryshe dhe realisht na bëhet shumë qefi dhe faleminderit. Shumë dashuri nga ne. Ju kemi xhan. Ju kemi xhan dihet kjo tashmë. S'ka ndonjë gjë të fshehtë. Ju kemi xhan dihet. Si është ajo? E dua dhe kjo ka marr fund. E dua dhe kjo këngë, pa. Tani. Jo këngë, po kjo punë. Po. Plazhi ka trokitur. Shumë njerëz kanë bërë pushimet, janë duke bërë aktualisht pushimet, por bukur është, mirë është që të ngjash këndshëm në plazh, të jesh në trend, të jesh gjithmonë elegant, brenda mundësive. Nuk po flasim për veten në këtë rast, po flasim për ju. Ti je elegant, nuk do të thotë ti je i hollë, varet edhe si vishesh, si prezantohesh, kjo që dhe ajo është elegancë. Prandaj kur je, domethënë e veshur, jo me rrobë banjo. Sa do bukur të vishesh, moj Linda, kur të del barku aty prapë. Kur vishesh nuk je dhe ajo elegant. Gjithsesi, nëse shtrihemi kështu mbrapsht në rregull, gjë pozicionin. Pozicionin e kemi, armët i kemi, po. Po, jo, do të diskutojmë sot se cilat janë trendet e kësaj vere. Ju që doni të visheni bukur, që të ngjani bukur dhe në plazh, përgjithsisht zonjat e kanë, ne meshkujt e kemi pak më rrallë, zonjat e kanë më shumë, po edhe meshkujt kanë filluar. Duan që të jenë korrekt, duan që të jenë mirë, duan të vishen, se nuk është çështja vetëm për në plazh, është çështja edhe për të pirë një aperitiv, edhe për darkën. Më kupton? Janë këto elemente të cilët na bëjnë të veshur mirë. E të ndihemi mirë. Edhe të ndihemi. Që kam përshtypjen që ka rëndësi edhe vendi ku shkon, ëh? Si për shembull kur kam pas pushuar me familjen kur isha kalamajt e vegjël, shkonim në një resort të vogël familjar që unë vishesha, po dukesha jashtë vendit, kupton? Kështu që fillova çdo herë më tepër të mos merja gjëra të kota, se jo aksesore, jo fustane, jo kapele. Përfundova në gjëra bazike, sepse varet se ku shkon. Edhe ndonjëherë duhet edhe me u çliru, kam përshtypjen unë. A ka mundësi vetëm një palë shapka me gishtë e një fustane dhe mirupafshim? Unë takoj jam. Se ngelemi çdo ditë me... Shumë të lumtur të ishim. Jam shumë i lumtur. Megjithatë, për hir të vërtetës, se më pëlqen shumë kur shoh zonja apo zonjusha si zonja Linda, për shkak që janë të veshura shumë bukur, me klasë, që dalin, që pinë një aperitiv, që hanë një dark, pastaj ato gocat që janë shumë me aksesor, me rrobë banjo, me ato shajet ngjyra. Unë për shkak me aksesor nuk rri dot se nxeven shumë edhe pastaj. Na djegi lëkurën. Ne dizi apo ishu që duhet japim një dekorat gocave. Ka dhe gabime me që u ndale këtu. Patjetër që ka dhe gabime që bëhen. Madje deri në ekstrem, ne madje kemi përmendur një herë këtu në bisedat tona të këndshme me të ftuarit tan, gabime të cilat janë trashanike që gjithë njerëzit i shohin çuditshëm, me thënë të drejtën ku diun ka ca stile të çuditshme. Shiko, dikush mund të më gjykojë, madje edhe ju këtu, por unë nuk jam shumë dakord në ekspozimin e tepërt në plazh. Unë jam shumë dakord. Jo, unë s'jam. Unë jam shumë dakord. Unë s'jam. Po pse? Tashi ti je dakord apo? Jo, unë s'jam dakord. Po pse ti je dakord për tu ekspozuar ekspozimin tepërt? Të veshësh perizoma apo të veshësh rrobë banjo pak më të ngrënë apo jo? Jo, kudo. Ajo unë kuptova të të diellit. Si jo kudo? Po jo, po varet nga plazhi tani. Dal ku të dua. Po varet nga plazhi tani, se po ti je në një plazh familjar, është çike sikletshme, me thënë të drejtën nuk e di, të veshësh perizoma. Mendoj unë. S'është si kleç me fare, mor zotë. Jo, ajo është kleç e ka. Atëre, okej, mirë, do njëri është i lirë, dali si të doj, vetëm jo toples, them unë, në i vënd ku ka fërë. Jo, ajo janë tjetër gjë pastaj. Po këshu, me perizoma e si dunë, lë dali, po sa të ndjenë mirë. Unë, me thënë të drejtën, kam parë në Spanjë edhe në shumë vëndet tjera, po në Spanjë një liri të jash zakonshme, që si prisht edhe neve në kulturën tonë dhe në konceptin tonë a bëm përshtypje, ishte gjysh me niprit me mbesa, do thonë ju qa që munduri është kjo, po se njerëzit janë të lirë dhe nuk i shohin gjyrat, a ndoshta nga që kemi qënë të papar dhe kemi qënë kaqë të mbyllur dhe gjdo gjë ekspozuar nga bën shumë përshtypje dhe bëjemi si kafsh, pasaj nga dalin instiktet kafshërore. Po thëmë dhe nga dhe ekstrem. Tani, fëmija do mësohen, mami dhe babin e kam parë, e kam parë. Pa tjetër që po, po është tjetër gjë të shofësh mamin e babin, tjetër shofësh, është tjetër gjë të shofësh babin e botës. Po njësoj është, njësoj është. Po jo, po s'është njësoj, se janë raportet, janë raportet. Se ndjenë si kletë babi nga babat e tjerë, po tashi normalisht, ndjenë si kletë nga njëri tjetëri. Po ja, është tjetër gjë kur je brenda familje, është tjetër gjë kur ti je jashtë. Unë kam përshtypjen që është vendi i dur dhe ndë njerë bën edhe gabime. Unë thash që në fillim nuk duha të gjykoj asë kënd, por ama opinioni im kjo është. Nuk fla, edhe unë për nuk distë sigurisht. Jo nuk distë, ta e është diskutohet. Ne po flasë në toples. Mua perizomat nuk më shqetësojnë fare.
Jo, për të shqetësuar nuk shqetësojnë as mua, me thënë të drejtën. Po ti s'ka shqetësuar si çunia. Mund keni efekte të tjera kolaterale, ju okay. Po. Dis për tjetër ç'o okay puna. Ne s'na bëj. Ne shkojmë në plazh me gratë, prandaj. Edhe një gjë tjetër. Jo, po dalim plazh me golf tani. Jo, me golf mi, po unë po them me golf, unë po them. Po ti vesha duhet të jetë korrekte për veten jo, e vet. Okay, do po unë shoh për shembull goca, tash më falni se unë nxeha. Shoh goca të cilat veshin ku diun nga këto të vogla fare dhe pastaj gjithkohës rrin kështu duke i ulur si dihen ciklet. Po pse i veshë? Ore problemi asaj, pra do që të i rrobë panjet. Ky kallin e atyre se lodhen atë. Më vjen keq për to. Po ky Alban. Më vjen keq për to. Pastaj një gjë do të thënë unë urrej në plazh edhe nuk e shumë ka ndryshuar, por akoma shoh kur fëmit i lën nuta. E urej. Kur si kam lënë fëmijët e mi edhe të vegjël fare? Jo, në asnjë mënyrë. Po. Edhe kjo, po kjo është temë vete pastaj. Po është vetë. Jo, ato asun kur. Kise si ju mund na shkruani me që u hap diskutimin dhe u bën shumë i zjarrt, na thoni pak, nëse doni mund na tregoni për garderobën tuaj, çfarë preferoni të vishni kur shkoni me pushime, a jeni bazik apo i jepni një lloj rëndësie të veçantë, çfarë keni zgjedhur diçka speciale për ta veshur për këtë vit kur shkoni me pushime, por mund na thoni edhe këto gjëra që ju bezdisin shumë në plazh, edhe pse nuk kanë lidhje me temën e diskutimit. Jo, po si do të jemi kryesisht në fashion të fokusuar, po në veshje, në veshje dhe në zhveshje. Këto gjëra që ju bezdisin tani, njerëzit në plazh shkojnë për të zhveshur, nuk shkojnë për të veshur mendoj. Jo, kështu që jo, dakord, jam edhe unë, po edhe zhveshja me kalar. Ka një lloj etike, besoj. Mendoj unë. Asaj gjithse kush është i lirë. Është shumë më e bukur dhe ndjellse, më beso po të them. Qofse janë mirë ato. Po flas si mashkull tani dhe besoj të gjithë meshkujt që janë duke na ndjekur këto momente janë dakord me mua. Jo, është shumë interesante një vajzë e bukur, një zonjë e bukur etj etj kur është e veshur siç duhet, sesa një vajzë ose një zonjë e cila është e zhveshur. Është shumë interesante për ne mishë. Për mendimin tënd Alban. Jo, jo, imi. Me gjatë lasmë të Alban, ça shofim kudo, s'ka ngel me dalin plazhe, por gjatë po dalin qytet. Eksakt. Eksakt. Prisi, të them të ftuarit. Të them të ftuarit. Po, se ikëm neve të vetë. Jo, s'ka gjë, s'ka gjë. Se të ftuarit tan që kemi pypanak prandaj. Atëherë, do të na bashkohen në pjesën e tretë të katërt programit Konstantin Feshti, Andela Sheu dhe Enxhi Valteri. Përkatësisht blogger, kurator imazhi, stiliste, flasim pak për trendet dhe gabimet e veshjeve dhe pamjes në plazh. Qieti kur ti kesh gocat blogere që janë nga këto trëkëndrat e vegjël fare që sipulojnë asnjë gjë. Janë studio do i kesh pas pak. Mirë, ne do të kthehemi tek receta jon me rove banjos. Ne kemi një recetë shumë verore sot, do të zhveshim pak kungu i shumë. Kungullin kemi për të zhveshur vetëm, ëh? Okej, nga ca shoh. Edhe do të bëhemi gati, kemi shumë fjongo sot zonjë Dita. Po, po. Fjongo për mbi fjongo. Do ja dalim fjongo mbi fjongo. Sot jemi fjongo për mbi fjongo. Je një yll Linda Fishta. Edhe ti. Dhe të nisim me përbërësit. Atëherë unë këtu kam dy kungu. Kjo është një recetë shumë e thjeshtë dhe siç e shikoni s'ka as veza, as djath, as gjë. Është shumë bazë. Vërtet, as gjë, as gjë. Pa gjë, kështu. Kësaj radhe çik leçëm, verë se duam dobësohemi. Atëherë këtu kam dy kungu siç e shikoni, kam 200 gram djath domate, do të përdor pak piper të zi, do të përdor një çep të vogël, 5 të kuq plur, kam 300 gram miell, një patate, kri, piper, vaj ulliri, piperin e treguam, kripën dhe vajin e ullirit, normal që nuk na mungoj. Ka që do bëjmë fillimisht, do të gri në rende kungujt, pataten do të aqyroj, do të gri në rende dhe të, ndërsa qepën në kubik dhe domate do t'i ndaj në mes, sepse i kemi të vogla. Okej. Okay. Dhe gjitha do t'i përzijem në një tazë, do t'a vëm me pak vaj ulliri, do t'a vëm që t'piqet, si që tregova dhe më parë. Dhe dakord. Dhe tregojm. Tani unë... Nisi dhe përgatitjen, qëfar du m'japësh mua të bëj? Nëse do të bëjë. Po të duash që rok të pata. Jo, kemi kohë, kështu që i bëj vetë, jo se. Dakor. S'dua të se s'kam çfarë të bëj unë, pastaj vetëm po ma morë punën ti. Atëherë pra do të qiroj patatet, kungullin, atëherë po i largoj këto kështu. Edhe po marr një tas çik më të madh. Kemi recetë shumë të thjeshtë sot, pa shumë harxhe siç thon, edhe pa shumë mundim, nuk do t'ju lodhim fare sot. E keni shumë të thjeshtë edhe në çikos edhe e mblidhni mendjen për drekën apo për darkën apo çfarë të doni ju. Këto janë pikërisht nga ato ushqime që mund t'i marrësh lehtësisht edhe në plazh për gjithë ju që pushoni. E bëni gati, i mbështillni dhe i keni gati kur t'ju marr uria. Tamam. Sepse sigurisht plazhi ta shton shumë urinë, unë nuk e di pse, po kur jemi në pushime
duam gjithmonë të ngacmojmë diçka. Jemi gjithmonë personalist kam shumë uri. Duke ngrënë ndonjë frut, duke ngrënë, po të kishim nga këto gjërat, patjetër nga këto gjërat. Dhe sa them diçka, do marr një rende tjetër se kjo shoh që i ka pak më të vogla vrimat, sepse dua renden me vrima më të mëdha, okay. Më të mëdha që keni sepse më lëshon më shumë lagështir kungulli. Kështu që do na duhet ajo e madhja. Ja, kjo që i ka vrimat më të mëdha. Dakor. Do përdor këtë, nëse ja dua që ta tregoj që ta marr dhe kamera. Këtë shikoni diferencën. Po, është më e madhe, do të përdor këtë. Okej, atë e heqim ulka atëherë. Sepse sa më të vogla të jenë vrimat, aq më shumë lagështir na lëshon kungulli dhe ne nuk e duam që të na lëshojë. Kështë edhe Stina dhe këto dalin kështu shumë të shishme. Shumë të shishme, vërtet. Ka që thjeshtë është, dy kunguin, qik domatin, qik qep, qik piper, qik mjell. Baroni punë njëherë. Nëse të shtoni më shumë perime, shijeni me sy. Ju do ta shikoni se sa të trash do ta bëj unë masën, kështu që rregullohuni edhe vetë, se ndoshta jeni më shumë persona në familje, kështu që dëshironi. Po, edhe i shtoni masën vet pastaj, jo i keni parasysh ju. Unë do të atërgojtë se sa të thatë. Kujdes gishtin, mama Linda. Jo, jo, se në. Në lirat të dorën, këshu, të pa dëmëtuar. Pra ndajte. Atërë, oke, njëri në grim, do të grim dhe kungullin tjetër. Natyrisht të lara, nuk i qërën fare, se këto kungujt i eshit, tashma ne nuk i qërën. Pa, pa, fare. Dikur kanë qënë, bo, tashi po kërkojtë brasë mëndje dhe unë, dhe më zënë mama tona i qëronin kungujt, a jo, a bo, kam një boshlik në memorjes, nuk i tohet. I qëronim, po varet nga recetat kam për shtypjen. Se ku ngujtë i skuqin, nuk i qëronim. Jo. Ku ngujtë i shqipjo. Jo, nuk i qëronim. Po vrasë mandin, jo. Patëllxanat i qëronin me rrypa, ato më kujtojt. Po, e vërtet. Kujtë, jo. Kishë edhe më shia tëre. A, moral ban, moral ban. Si thot, vishu një ku shkon të plashë, thot. Pa i kalë në vetë, jo alin në atyre. E kuptova, mi shoqe, e kuptova. E kuptova, mi shoqe, e kuptova. Pa vërsi se thot ka malin atyre se janë në siklet. Nuk e di kush është siklet, u Albani, ato. Po ka zidhje, se Albani përfaqëson kategorinë e burrave. Po, së më duken është në mërzitur burrat, me thënë drejtë, më tepër më duken mërzitur gratë, që janë me burrat. E... Po, mund t'ishte një moment për të krijuar pak konflikt në familje. Ka një gjërat e bukra për t'u parë janë me thënë drejtën. Si thua ti, zonja Lisa? Gjërat e bukra mirë se t'na vinë, thë mund. Fix. Ta si t'marë qik një qëruse patatësh. Ky është miel? Miel 00. 00. Mund t'a bëjmë e qëfar të dojmë mieli? Ta shi nëse do përdorin mjell integral, le ta bëjnë qik mix, do me thënë. Ta bëjnë mix, pak të bardë, pak. Unë përdorin mjellin e hikrës, gjus mjell hikre, gjus mjell... Mjell kinoa, për shëmbu, mund të bëhet? Po, le ta bëhet. Mund të bëhet. A i kushton shumë këshu që mund të bëjnë një mix? Jo, them, nëse kjo përbërja bëhet me mjell tjetër që ndronë, nuk është se do të prishet një qka në konsistenca, po në këtë faktin të që kërtëse. Jo, jo, bëhet, dhe të kushton shumë edhe, do me thënë, për të ashtuar sasin, mund të bëjnë një mix, do me thënë. Po, për të bërë, mund të shtosh pak mjell misri, mund të shtosh një qikorizi, mund të bësh një mix mjell rësh. E kam bërë një nga ato tavat e tuaj që nga ke bërë njëherë me mjell misri. Do një është shkëllqyër, është shkëllqyër. Që tharsera dhe po i bëjmë akua më të thjesht. Dhe të gjemë të ma përlan. Ta shi po i lajkë të patate, në pavarësi se e kësha larë më për para. Një patate, dy patate. Jo më shumë patate, se vetëm një patate do nga duhet për këtë recetë. Po, këtu vetëm një nga duhet, nuk nga duhet shumë patate, po e largojmë këtë, dhe do të grip po merende edhe patatën. I grim do të njëti në vënd, aman të lutem kujdesi kur shohë me atë. Jo që kemi akoma emisione për të bërë nga duhet gishtat. Jemi ende në transmitim, kështu që nga duhet ato gishta, mama Linda. Mund të shtoni edhe dy patate, nëse keni dëshirë, nuk është ndrona zjo. Kush ka qef, dhe më thëmë patate, mund vërë dhe dy patate, dy kungu, dy patate. Gjithësësi, duke shtuar sasin, mund duhet shtoni edhe sasin e mjellit, ja, kjeni parasysh këtë. Me gjithate përsar, për para se të shkojmë të ke shtuara e mjellit, unë po ju them edhe njerë përbërsit, për të bërë një fokaxhe me perime, përbërsit janë këto, dy kungu jeshil, 200 gram domate qërshi, një qep, një patate, 300 gram miel, krip piper, vaj ulliri, krip
Okej. Speci kuq plur dhe piper. Okej, i vendosim nga dy herë. A, dy herë i kanë vendosur. Ska gale se është për t'i kujtuar. Mirë, tani unë i griva të gjitha këto. Po laj pak duart. Ah, sa e mirë është kjo. Kafeja, të hapë sytë. Unë kam pi dy deri tani, një piva në shpi, një lori këtu edhe... Unë e kam të parën këtë, prandaj po ndihem kështu mbretësh. Ah, e po çion më shumë e para. Çion shumë, po, këtu. Në familjen e dytë. Atëherë çepën do ta gri në kubik, siç thash më parë. A këtu unë do të jetë pa krip, sepse dua që të më lëshojnë pak lagështirën që kanë okay. Këto perimet e mia këtu. Që do jedhim njerë krip aty, pasaj do jedhim krip pasaj, kështu do regu. Në fund fare, po unë tani poja hedh një sasi kripe që më lëshojnë lakështirën. Se pasaj, do t'i shtrydhim? Po, okay. Do t'i shtrydh paku, sepse nuk e dua. Oke, okay, këta e lëmë këtu më njanë. Dhe do t'grim qepën. Qepën në kubik të vegjel, se në rende na djegin sytë. Okay. Ka ndonjë metodë për të bërë që të mos të djegin syt kur qiron qepën për shembull? Po ka disa, nuk sa funksionoj, sigurisht nuk kanë funksionuar, kështu që. Çfarë ke dëgjuar ti për shembull? Jo, të ndjesh gjuhën jashtë, të mbaj diçka ngoj, po e vërtet, po. Po, po. Jo, ti je afër çezmës, hap robinetin e çezmës dhe e grin qepën aty. Vërtet? Po. Janë disa, po. Hajt më nuk është se. Mami me fuse qepën ujë para se ta grinte, thoshte është djegse. Atëherë kanë qenë shumë qepse djegse. Shumë djegse qepët. Edhe ajo e vente në ujë, ndante katërt edhe lente aty gjysë morë në ujë që ti ikte djegësira. Ashtu e ka pas bërë, duket se ajo është metoda më e mirë. Megjithatë tani tre ka dhe qepë që janë djegse. Nëse këto të kuqet nuk janë shumë djegse, kështu që para djegin shumë. Është përmirësuar shumë raca qepës. Ose është prishur. Varet si e shef, nga këndi vështë. Din do një metod? Po. Më thuaj. Më duhet një qep. Gjuhën për jashta? Jo, për jo pa gju. Është më e keqe, po jashta të marr një qep edhe... Okay. E di ku i ke qepët? Ku i ka mund qepët? Kur thot është më e keqe, nuk e di do me thënë se që të pres, Alban Musa, nga ty. Edhe të ka funksionuar, Alban? Po. E, jam kurioze. Që jam shumë kurioze. Atëherë, si të qërojmë qepën dhe të mos qajmë? Këshilla praktike nga Alban Musa. Më thoni nëse kam të drejtë apo jo, dhe nëse edini apo jo. Vjet kjo pjesa? Ku vjet më? Qyqë? Po si më Alban? Të betohem, të betohem. Po si më, po si. Të betohem. Sa po kre floku të unë të vë qepën në kokë. Më mirë të qajnë atërë qajnë. Atërë qajnë. Atërë qajnë. Do është një nga mënyrat populore, tani a funksionon, as funksionon, nuk dita të temë. Unë atë të gjuhës, për jashtë të kështë gjuhër, po prap qava. Por këtë më kanë mësuar. Dhe më kanë thënë, vendose në kokë se nuk qanë. Edhe me thënë të drejtë... Mos është në njëri që t'ka pasin atë Alban edhe është tavur me ty se t'ka mundësi për qepën majtë kokës. Alban që ka shumë këshu kjo. O, zote ma, po jo mërë Alban, ja, po ja duket kjo brezi TikTokut. Unë! 20! Po ti është e TikTokun. Jo, e di. Unë si janë TikTok, gjanëm, po flasë kotë. Jo, ka, vazhdoni. Aj, qepa majtë kokës, vazhdoni, apo të ri, hajtë se po ri. Po hajtë më zemër në neve. Hajtë se po iki. Po hajtë më rrë. Po hajtë se në bëtë qefi. Ja, si të dalosh që një person është binjak. Ja. Ja, exakt. Tri, tiki, tri, tiki, tri, tiki, tri, tiki. Po, e kemi në këtë. Jo, dopjo personalitet s'kemi, jemi thjesht të pavendosur, na pëlqejnë shumë gjëra në të njëjtin moment. Edhe duke ndajmë dot mendjen. Prandaj kemi nevojë. Prandaj kemi nevojë për një Luan në jetën tonë që thotë do ikim këtu dhe pikë. Edhe mos fol më. Po ti ke dashur ascendentin. Po pra, jo, po e vendos, domethënë kam këto dy dyzime ton, pastaj futet Luanin mes edhe thot stop. E zgjidh punën. E zgjidh. Un kam një shoqë. Ti ke bilanc atë ëndën. Jo, kam Luanin ascendentin. Ah, ascendent, ti çka ke apo nuk e di? Nuk e di ashenden, akoma nuk e kam spuduar. Ne me burin jemi të dy një shenjë gafore, po jemi komplet të ndryshëm. Të ndryshëm këshu. Edhe ne jemi binjak, se vart nga shenjë jemi të ndryshëm. Vart dhe nga gjinja kam për shtypjen. Meshkët janë ndryshën nga femra. Edhe dëndrën e kam gafore. Tre persona të tre ndryshëm. Ua, familje gafore është. Po, gafore, nëmë vitu gafore. Gota është bilanqa, jo këshu. Peshore.
Me tre gafore. Ajo është aman peshore, se ajo është ascendente peshore, kështu që ajo është dopjo. Më kuadrata se ajo të muska. Atëherë, ishtë të rydhim pak lekshtirë. Vazhdoni. Që në lëshuan këto perimet. Pas kanë lëshuar mirë. Pa. Natyrisht duke i lëm pak lakështirë, nuk është se unë i shtrydha si që pa dëmë dhe në oqa një pjesë ujtë, por jo aqë shumë, sepse duhet që të kemë pak lakështirë që të më lidhet me mjeli. Ah, okej. Okay. Ja, këto po i heqim. Gjise si lëngu në aty e kemi, nëse ke nevoj për lëngu, ja edhe më prapë sipër. Po, tani unë do të qëtoj qepën këtu. Dhe domatet unë do t'i pres në mes, sepse i kam të vogla dhe nuk kam nevoj që t'i gri në kubik. Po, bravo, ja kështu e bëjmë. S'po bëj pistaljere tjetër, sepse këtu perime kemi grirë dhe do t'ndaj në mes to domatet e mija. Pra qep dhe kunguj të grirë në rende, pa. Tek vrimat e mëdha, jo tek ato të vocklat fare, domate të prera në gjysëm. Po, si mbas masis, ja këtu që janë vogla, vetëm në mes, sepse dua që të më lëshon qik lëngun. Okej. Okay. Sepse jep edhe shije më tepër. As djaf, as gjiz, as vez, as gjë prej gjëje. Të shi kush donë mund të shtoj djatë më mirë do bëhet, por pa tjetë, ne kemi zgjedhur që ta bëjmë kështu të shëndetshme. Edhe në besoni që del shumë e mirë, se del shumë kërce. Okej. Okay. Edhe... Në fakt, gjë e mirë është të eliminosh, djathin, mos ta e shumë si që amë, ne më të një linda. Nuk e di, shumë e duat djath, edhe jam një pas. Si që të Albani, djath me djath. Më ndjen këtë djathi e kam. Nuk e di, du më të një jam këshu. Kështë që mirë është të reduktojmë, pa? Duhet pastrojem nga kjo e djathit. Nuk e di që duhet bëjë. Që të eshtë dorë. Atu e kam mëndjen, pa. Duhet të pa laktozë. Jo, me më po, unë jam intolerant edhe ndaj laktozës dhe ndaj glutenit. Gëzohem, Julka. Po, unë i atë të vjadun, i konsumoj, nuk ka shu. Pa djathë jërë si toj do, bo, duhet ta shu, po... Duhet... Më kap kriza e sheqerit, kriza e djathit. Kam shumë kriza një të tim. Ore, vetëm nga këto kriza paq. Po, aman, po, këto le të kemë, s'ka gare. Se këto janë kriza të këndshme. Tamam, këto kam, kështu që... Në Alban! Do i mbaj. Kriza që do të hash një që të ëmbël, do të hash djath, do të hash një që të kripur, këto kriza, i tash kështu kriza është paq. Gjithmonë, të gjithë. S'kemi që të bëjmë të shumë. Jo, kanë quar mesaje. U mërzitëm për plajin. Jo, pak, po është më shumë pjesa tjetër e qepës. Dhe da lexoj njërën. Po. Ka shumë poshtër. Në disa e vërtet është, prit. Për shëndetje thot, qepa e ka adetin kur mbillet në tokë, të mos... A në zdi ata them do të apo jo? Unë e kuptova. Po. Se e di se qarë është, po s'mu të thonë. Që ka asrash. Se është shumë e djegur. Po. Tani unë nuk e di këtë. Unë e dija. Po i të imaginojnë gjithë fermerët. Në bakë. O, zotë. Nuk e di, nuk e di, nuk e di, nuk e di. E, tani, bëni galate dhe jo. Po, jo, pak. Nuk e di, me thotë të drejtën. Ka përshtypjen që dha jo e mbjelljes edhe e gazrave tek mbjellja është i puna e kësaj qepës që vendosa unë në kokë. Po, pra. I gjë këshu, e të diqëta. Prandaj, po theme dhe unë. Po, marë pak piper. Unë e kam me bustin gjagati. O, oh, shumë mirë. Kam dhe të bluar, aromën e ka, kështu që... Po pritë të ndimoj, Olinda. Po vaj Olliri, do i hedhë? Po, po, të shi, s'ka gale e bolë, se e përzjej unë me këto duar, me doreza i kam, shu që... Po kaj që? Po vaj Olliri, po të shtojmë dhe mjelin tani. Okej. Okay. Dhe pak s'pes të kuqë plur. Po të shtojmë mjelin pjesë. Okej. Okay. Po, s'pes të kuqë plur, një luk të vogël, shtoni, ka që në të shtojmë, më dhe të përzjej me duar. I e pshia, jo shumë. Po, po, ble po tjeta i ty mosuri. Duhet marim nga i ty mosuri. Jam dakord. Ja dakord te. I themi furnitorit, na sjellë edhe ne të ty mosurin. Po pa i thyer, se siç theu biskota dje. Ti u thafshin dhe një. Po jo, jo, po si tha. Jo, mos u si tha. Shaka. Sa me zorë kemi. Po shaka. Jo, nuk të lejojmë. Ti jet vajë unë. Kemi, po.
Na shto të shivajnë u lirit këtu. Sa duhet? Bo dy gjiro vajzë. Një, dy. Ajë bëjmë edhe tret. Bol. Ajë shumë. Bol, ajë banë, bol. Se do t'jedhim edhe pak, për para se ta dëmë. Ajë u lirit e shumë. Po do jedhim si për ore, që do bëhet kërë që ako amë tepër. Do. Ajë u lirit me kajmak. Ose si kajmak. Pra kjo është konsistenca? Po, ja, këshu është. Shumë, shumë, shumë e mirë e thjeshtë. E shtova mjellin piano, piano. Piano, piano, nga dalë. E shtova dalë nga dalë, sepse duat shofë se sa do më duan perimet e mija nga lakështia që ato kanë lëshuar. Tani unë do maja përshpak tavën të lutën. Po. Luta shtroj direkt në tavë me letër. E do të aluemi qikë edhe me vaj këtë poshtë. Se vetë mja gjë që ka është vetëm vaj u lirit, ma nuk është i kemi. Po mjeve tani se vaj u lirit. Që ta kemi gjitha ndë, e tani do të hedhë masën ti me këtu, do të shpërndajmë në të gjithë tavë, ka që si është ta që duham të hol. Ne mund të bëjmë këtë edhe me mjell pa gluten, në pysë për i shok. Bëj, bëj, as gjë, se gjë. Le ta bëj, a i shok. Në e pyeta. A i shok u le ta bëj. E hapi mirë të hol, duke i bashku, pra, hol. Më ngjisin dorezat, mo, kështë që kemi. Mund t'i eqë të dorezat, unë të shise. Më ngjisin dorezat. Tani... Se janë sa gjyre që mund t'i bush vetëm me dorë. E kam thënë, përgjithsisht, mishi është aji cili të dorezat, pas të pisa e brumit, tani, një sekundë. Si unë për lakë dorën me pak vaj u lirë dhe... Se ndryshe në ngjise dhe s'po ngjeshtin do t'as gjë. Ajde, Juri, ka bëjmë punë, se po ndryshe s'na e për të ngrënë. Ja. Ajde, pak të ngrënë. Bëjmë punë se s'na e për të ngrënë pastaj. E ngjeshtin me dorë. Duke mos kryuar pra, duke mbuluar këto si gropa të dhuvle që nga kryohen. Edhe po doli pak nga letra, nuk është... Nuk ka problem. Ja. Rëndësi ka që tjetë e holë. Pra, kjo masë që ju dharë, si që shikoni, është për tavën e furës, po shpërndaj këto domate, se më ka rënë gjitha me i vënë. Okej. Në mbaroj ko, okej. Nuk ka gjë, apash, apash. Okej. Se do marim nga recita tjetër që është më shkurëtër. Okej, atere po... Po e ngjesh edhe pak me dorë. Shpreha është marsi nga ditët tona, ne marsi nga minuta tona. Marsi nga minuta tona, të recetave. Pak vaj u liri këshu sipër dhe ne kemi gati këtë për, si shtash dhe më parë, ke 20 minutë që kjo e do, a? 20 minuta, ma mërëmi do presim se këtu jemi, në ndjek njëri. Ja, me të ftuarit. Jo, jam pa të ftuarit. Jo, ma jam edhe me të ftuarit, s'ka problem se ka aty për të tërë, ka aty për të tërë. Më shkrive. Oke, mirë, ne tani, si që pat, kjo është trashësia e brumit, këtë dhe shta të regoj, do me thënë që nëse do shtojnë masat, po, për një taf fure kjo është, më te për nuk bëni do. E vendosim? A vendosun që të pastrëzhduar? Mirë, tava jo në parë është gati, një fokace shumë shpejtë si që patë, me perime, që nuk ishte nevoj për asgjë të jashtëzakonshme, por që shia është të jashtëzakonshme. Pa tjetër, është shumë e veçantë, shikon do një herë, ne nuk dim... Nuk dim, nuk nga vete mondja të bëjmë kombinimet e duhur. Nga shkon mondja pras, nga shkon mondja. Përtojmë, përtojmë dhe bjem shkurt, bëjmë ato që dim të bëjmë gjithmonë. Prenda e shdo një linda që në hapë horizonte, të të ne e opcione shumë të mira, fantastike, të të më shinduar. Nërkoj një tjetër opcion, ju pred vetëm pas pak, do të gatuajmë një salatë me hikër. Super e shëndechme dhe kjo, qëndroni me ne.